Një tjetër vajzë mbrëmjen e hëni surprizoi të gjithë. Flavia vendosi të ishte vetë dorë nga gara, duke u shprehur se janë zbehur ndjenjat për Saimirin. Mendova ta lehtësoj pak natën e sotme, duke parë raportin mes teje dhe vajzave të tjera, kam kuptuar që më është zbehur pak pëlqimi ndaj teje. Kështu që do ishte e kotë që unë të mashtroja veten dhe ndjenjat e mia. Kam vendosur të heq dorë nga ky rrugtim dhe shpresoj që në fund të përfundosh me një vajzë, sepse je djalë shumë i mirë, deklaroi Flavia të natë. Për Daily Love Story, Flavia ka treguar arsyen e vërtetë të largimit nga emisioni. Nuk përshtateshim aq shumë. Nuk jam në të njëjtin stad të jetësime me Saimirin. Jam akoma e paplotësuar. Duhet plotësojmë një herë vetë si femër, si karakter. Pastaj të mendoj për partnerin. Tha ajo.